konkretisht për shenjën e dashin, Marsin e kanë me vete dëshirat të mëdhaja, planet të mëdhaja, ide të mëdhaja. Zhvillimet profesionale është qëllimi i kohës dhe arritjet të mëdhaja përsa i përket ekonomisë apo për të pasur sigurinë ekonomike të tyre është obligimi kryesor në mendjen e tyre. Kjo siç e thash, dëshira është e madhe, energjia është e madhe, ndërkohë që probabiliteti apo mundësia reale apo zgjedhjet reale nuk janë shumë të zgjeruara apo janë të kufizuara, do të duhet të zgjedhin me kujdes ku do të kanalizojnë energjinë e tyre, ku do të kanalizojnë drejtimin dhe çfarë është e mundshme që të arrijnë me qëllim që të mos humbasin dhe mos bien në vakum apo në boshllëk, apo të humbasin kohën, energjinë, apo dhe shpresat apo pritshmëritë e tyre. Ndërsa për sa i përket dashurisë, do të ketë ngjyra të bukura mbas 15-s, ndërsa deri në datën 12 do të duhet të jenë të qetë, të marrin mështruar, jo kritikë dhe jo të tregojnë gishtin, t'ia tregojnë gishtin yjeve më saktë, mos t'ia tregojnë gishtin partnerit që kanë në shtëpitë e tyre. Për gjithçka kanë fajin, kanë fajin yjet.